Lulzim Basha e quan procesin e 25 prillit masakrë elektorale e kreu demokrat tha se Partia Demokratike nuk e njeh këtë rezultat zgjedhjesh. Basha u shpreh se Partia Demokratike do të ndjekë në rrugë ligjore të gjitha provat e grumbulluara që tregojnë tjetërsimin e votës opozitare. Rama vazhdon të shtrit dorën Bashës, në mandatin e tretë kemi prioritet Shqipërinë, jo opozitën. Nisën në Shqipëri Serviti Ushtarake NATO-s Defender 21, ku marrin pjesë 28.000 trupa, vend 2 përfaqësohet nga 1.000 ushtarak. Stërvitja zhvillohet në bazën aerore të Kuçovës në Farg dhe në Biz. Në ceremoninë e hapjes morën pjesë drejtuesit e shtetit shqiptar, ushtarak të lartë të NATO-s dhe ambasadore amerikane Yuri Kim. Grabitet në Tiranë në mes të ditës punonjësi një agjencie këmbimi valutor, 55 vjeçarit, ju bë prit në rrugën e Kavajës nga dy persona që lëvizin me motor. Autorët e goditën në kokë kambisin dhe i morën çantën me 3 milion lekë të vjetra. Grabitësit janë ende të lirë dhe të pa identifikuar nga policia. Aktori i njohur Guljerm Radoja ndodhet i intubuar në spitalin e sanatoriumit në gjendje serioze për jetën. Radoja ishte prej 2 javësh në spitalin e Durrësit që pas komplikacioneve që shfaqi nga Covid, mjekët thonë se aktori 75 vjeçar ka mushkrim plotësisht të dëmtuar dhe vuan nga sëmundje kardiake.